Mirëmbrëma shikues të Alert, përshëndetje nga studio e News 24. Jemi në këtë transmetim live të diktuar ndoshta edhe nga akti normativ i qeverisë, nga kushtet që duhet të mbajmë për të minimizuar apo për të ruajtur nga përhapja e COVID-19 e coronavirusit. Unë jam vetëm në studio sot, sigurisht vetëm me një nga operatorët, për t'ju përshtatur sigurisht edhe rregullave. Ajo për cilën ne do flasim sot është e gjithë situata, po jo në kuadrin e këshillave në lidhje me higjienën. Jo ajo çfarë flitet zakonisht, gjithandej, por disa çështje që ndoshta janë më thelbësore. Ato që kanë të bëjnë me sigurinë ushqimore, me faktin nëse ne do kemi ushqime të mjaftueshme, qoftë bukë apo të produkte të tjera, në rast se kjo situatë zgjat shumë, cilat janë situatat apo masat e marra nga Bashkia Tiranë që nga informacionet që kam janë reflektuar edhe në qytete të tjera për shtresat në nevojë, janë dy palë shtresa, shtresat moshuar që kanë nevojë edhe ekonomike, por edhe shtresat të tjera të moshuar që jetojnë vetëm. Si është situata e transportit sot, problematikat me çmimet, gjendja e fermerëve. Për të mos u zgjatur, ne do ndjekim një insert dhe për gjitha këto kemi disa lidhje në Skype, pra se çfarë do të ndodh, a do kemi probleme ajo veçanërisht me sigurinë ushqimore dhe me furnizimin e ushqimeve në tërësi. Ndjekim një material e kthehemi pas pak në studio. Abuzimet e tregtarëve duke rritur çmimet në kohën e koronavirusit ka bërë që të ngrihet një task force e përbashkët nga Autoriteti Kombëtar i Ushqimit, Policia e Shtetit, tatimeve dhe Agjencisë Kombëtare të Barnave, e cila ka nisur inspektimet në terren për të parandaluar abuzimet nga subjekte që qëndrojnë hapur, kryesisht farmaci apo dyqane që tregtojnë artikuj ushqimor, bukë, si dhe fruta e perime. Me akti normativ që qeveria ka ndërmarrë për të përforcuar zbatimin e rregullave, rritja e çmimit të shitjeve të gjitha mallrave dhe produkteve ushqimore, si dhe barnave pajisjeve mjekësore, dënohet me gjob 5 milion lek për tregtuesit me shumicë dhe 100.000 lek për tregtuesit me pakicë. Në rast përsëritjeje ju shtohet edhe mbyllja veprimtarisë për një periudhë 6 mujore. Në fokus të saj janë dhe kushtet higjieno-sanitare dhe gjithë elementet e tjerë që lidhen me sigurinë ushqimore. 4 administrator subjekt të shtëpikave të shumicës në tregun agro-ushqimor në Kashar janë proceduar pasi kanë abuzuar me çmimet nëpërmjet përpilimit të faturave fiktive. Në zbatim të masave parandaluese për përhapjen e infeksionit të shkaktuar nga COVID-19, edhe Inspektoriati Shtetëror i Punës dhe Shërbimeve Shoqërore ka zhvilluar inspektime në terren kryesisht në aktivitete ekonomike si fasoneri dhe call center. Trupat inspektuese do të verifikojnë nëse respektohet apo jo nga punëdhënësit masat e posaçme, sipas përcaktimeve të Organizatës Botërore të Shëndetësisë. Jemi sërish në Alert dhe biseda jonë, si që thash, para insertit do të jetë në Skype. Pra gjitha bisedat janë Skype dhe i pari që e nisë të mbrëmje është nënkryetari i Bashkisë së Tiranës, zoti Andi Seferi, me cilin do diskutojmë për disa për shqetësimeve që folëm. Zoti Seferi, mirë mbrëma, mirë se erdhët në Alert. Mirë mbrëma, Granit, dhe mirë se ju gjej. Faleminderit që në këtë lidhje pak duke u përshtatur me kushtet. Emision në kushte karantine në fakt. Ju falenderoj edhe ju për kohën. Zoti Seferi, ta nisim biseden me një ndër atë problematika e ditës ose ajo çfarë është kryefjalë në fakt çështja e higjienës. Okej, një ndër masat kryesore për ndalimin e përhapjes së koronavirusit. Ditë e fundit, edhe dje, edhe sot, edhe pardje, nëpër qytet, pra nëpër Tiranë janë parë shumë automjete që spërkasin, që bën një dezinfektim. Si është një situatë reale? Po, Granit, të falenderoj shumë për pyetjen sepse është një nga pyetjet më esenciale të kësaj lufte. Por që në fillim do doja të sqaroja që përdora fjalën luftë dhe realisht jemi në një luftë midis njerëzimit dhe virusit. Dhe në këto lloj kushtesh gjithsecili duke filluar nga higjiena personale, familjare, nga higjiena e pallatit e banesës ku jeton, e lagjes, e qytetit, e shtetit, e rajonit, është përgjegjës për të fituar këtë luftë. Pra, thash kemi të bëjmë me një luftë midis njerëzimit dhe jo ku dikush të tërhiqet dhe të shikojë si do reagojnë institucionet kundrejt virusit. Duhet luftohem gjithë bashkë. Dhe në kuadër të kësaj gjëje që them, edhe Bashkia Tiranë që në ditët që përpara se të merreshin këto masa, filloi pjesën e dezinfektimit.
Më konkretisht gjëra tani duken më vizive, për faktin sepse ashtu siç tha dezinfektimet bëhen në rrugë, bëhen në parqe, bëhen në ambiente publike, në këndra lojrash, bëhet nëpër stola ku nuk duhet të pushojnë më të moshuarit, bëhet kudo. Por nga ana tjetër është dhe një plan i mirë detajuar që ky dezinfektim nëpërmjet administratorëve të pallateve të mirë përcaktohet dhe të dezinfektohen qoftë ambientet e bashkëta të banesave, të godinave, ashtu sikurse edhe ashensorët. Zoti Seferi, më fal, po pallate që nuk kanë administrator. Atë po thoya. Ku do drejtohen, do ta zgjidhin privatisht apo po privatisht por nëpërmjet bashkisë? Atëherë, pallatet të cilët nuk kanë administrator, ka një hallk tjetër pushteti vendor, që është ndërlidhësi komunitar, dhe pastaj është administratori njësisë. Pra janë, në momentin kur nuk është administratori, është ndërlidhësi komunitar dhe është administratori njësisë. Por nga ana tjetër, janë numrat tanë duke filluar që është tek aplikacioni Tirana ime dhe tek numri i bashkisë 0800-888, të cilët mund në mënyrë qytetarët mund të bëjnë kërkimin për të bërë dezinfektime. Por ajo që unë doja të kërkoja dhe doja të sensibilizoja, doja t'i bëja thirrje gjithë qytetarëve, që përsëris kjo është një luftë ku gjithë secili duhet t'japi kontributin. Dhe ky kontribut, ashtu sikur se thonë të gjitha, duke filluar që është nga Organizata Botërore e Shëndetësisë, institucionet, kryeministri, kryetari i bashkisë, ministrja e shëndetësisë, dhe kjo luftë fitohet me një element që duket i vështirë, por është dhe i thjeshtë, duke mos lëvizur, duke qëndruar në shtëpi. Zoti Seferi, ajo çfarë nuk duket janë objektet publike, siç janë qerdhe, kopshte dhe shkolla. Në fakt, ndoshta edhe një javë ka mbetur, paktën nga ultimatumi i parë ose nga urdhri i parë për të mbyllur shkollat, objektet e mësimdhënies, qerdhet dhe kopshtet për 2 javë. Ndoshta në këtë situatë, a keni një ide apo informacion nëse do hapen pas 2 javësh dhe pavarësisht se janë të mbyllura, është kryer një dezinfektim i tyre? Granit, në momentin ku ne jemi të gjitha fuqit, energjit, drejtoritë përkatëse të reduktuara, por që janë të nevojshme në terren, janë fokusuar pikërisht tek pjesa e dezinfektimit të ambienteve publike. Për sa i përket qerdheve, shkollave, kopsheve, pra parashkollore, objekteve, është bërë në momentin që u vendos, u bë një dezinfektim final, por për faktin se aty më qoftë personel, qoftë nxënës, fëmijë nuk ka më, atëherë është mbyllur dhe në momentin që do të rihapen, do të shoqërohet me një dezinfektim paraprak. Në mënyrë që pastaj vendosja se si do të mënyra se kur do hapen është një diçka e Ministrisë së Arsimit dhe Qeverisë. Zoti Seferi, jemi në një situatë ku kemi përballë 2 shtresa në nevojë. Njëra shtresë është ajo që ushqeheshin deri dje, pra derisa të fillonte kjo situatë në qendrat sociale, në mencat e qendrave sociale, pra edhe buxheti i bashkisë, dhe sot ushqehen, pra janë të detyruar të qëndrojnë në shtëpi. Njëra anë kjo, dhe ana tjetër është ka disa njerëz të moshave të thyrat, moshat moderuar, do të quaja, që nuk duhet të dalin nga shtëpit, por për arsye se jetojnë të vetëm, ndoshta janë të detyruar. Është marrë ndonjë masë edhe për këtë stres, pra njëra anë ka edhe anën e nevojës financiare, ana tjetër ka vetëm suportin, ndoshta nevojën për suport. Po, Granit, absolutisht është duke u punuar shumë në këtë drejtim dhe për sa i përket shërbimeve që ipeshin në 5 qendrat tona sociale, 4 kryesisht dhe 5-ta, është vendosur që ditë përpara, në mënyrë që duke qenë se shtresa e moshës treta është shumë e rrezikuar në këtë pandemi, atëherë u vendos që të qëndronin nëpër shtëpia dhe personeli i këtyre qendrave, personeli social i këtyre qendrave të bënte shpërndarjen e vaktit të ngrohtë. Gjë që ka filluar që ditë përpara funksionon në mënyrën më perfekte ashtu sikur se e kemi parë, por nga ana tjetër janë edhe pjesa ashtu sikur se thatë dhe ju, dhe nga akti normativ edhe i qeverisë dhe kryeministrit që
për kategorinë e moshës së tretë, të cilët nuk kanë njerëz për të mos bërë rrezikimin e tyre për të dalë për të bërë shpenzimet. Atëherë, por do të shtoja edhe diçka tjetër që është dhe një kategori e njerëzve të cilët janë prekur nga tërmeti, që edhe këto janë familje në nevojë, janë që jetojnë ndoshta në kushte më të vështira, sepse janë në për kontejner, janë në për çadra, dhe edhe këtyre kanë atë vëmendjen e kujdesit Bashkisë Tiranë. Duke filluar që është nga njësitë administrative rurale, ku zonat rurale kanë më të përqendruar këtë pjesën e çadrave, administratorët, gjithë personeli dhe shumë persona që janë bashkuar nismës bashkisë i mbështesin me papo ushqimore duke ja çuar në shtëpi, në çadër ose në kontejner. Këtë kategori e keni të identifikuar bashkë me kategorinë e parë, ata që deri dje pra ushqeheshin në qendrat sociale. Kategoria e njerëzve që janë të vetmuar, pra që s'kan nevoja ekonomike, s'kan probleme, por si do i të identifikoni? Një nga funksionet e njësive administrative është pikërisht edhe gjendja civile, ku nëpërmjet regjistrimit të certifikatës ose të përbërjes familjare është e thjesht identifikimi i kryefamiljarit që jeton vetëm, moshës tij, ku ndodhet dhe në qoftë se është vetëm, është me zonjën, por ashtu sikur se thash në fillim, unë do bëja thirrje të gjithë dëgjuesve, të gjithë qytetarëve, që kjo më tepër është një luftë që fitohet me solidaritet. Pra, në momentin që e di shumë mirë që në katin e parë të pallatit tim 5 katësh banon një i moshuar, unë nuk duhet pres që të shoh bashkinë që të nisi punojësin social, a do vi apo s'do vi. Zoti Seferi, do t'ju ndërpres një moment, duke qenë se tek numri që ne vendosim në ekran ka pafundësisht thirrje, do t'ju kërkojmë njerëzve që të shkruajnë SMS ose në WhatsApp, Viber e tjera, tek i njëjti numër, dhe padyshim nëse është koha bisedës me zotin Seferi, do ta drejtojmë pyetjen atij dhe nëse është. Por për të gjitha pyetjet që do keni në vijim, pra për gjatë emisionit, ne padyshim do t'i gjeni përgjigjet e tyre në alert.al në portalin tonë. Zoti Seferi, ne kemi 3 çështje në fakt të tjera pa diskutuar dhe koha nuk na favorizon shumë sepse kemi edhe të tjerë për të biseduar. Një nga problematikat janë çmimet e ditëve të fundit. Agjencia e Mbrojtjes Konsumatorit është pjesë e Bashkisë Tiranë, në bashkëpunim ndoshta me Ministrinë e Financave, Policinë e Shtetit, Autoritetin Kombëtar të Ushqimit. Çfarë masash janë marrë dhe ku po çalon, kush po e prishte zinxhirin? Atëherë, për sa i përket Agjencisë Mbrojtjes Konsumatorit, që po bën një punë shumë të madhe, do të thoja, e mbështetur dhe nga institucionet tjera të bashkisë, e mbështetur nga policia bashkiake dhe strukturat të tjera, e para punës edhe funksioni i Agjencisë Mbrojtjes Konsumatorit, ai kontrollimit, monitorimit, verifikimit, adresimit në task forcën që është AKU-ja, hetimi tatimor, Komisioni i Mbrojtjes Konsumatorit, mundohemi që nga të gjitha informacionet, grupet e terrenit, të ushtrojmë një kontroll konstant mbi njësitë tregtare. Duke filluar që është nga supermarketet, të cilat duhet të themi, flas për supermarketet ato që janë të mëdhaja, linjat që ne tani më i dim, për mos përmendur emra që kush ka abuzuar? Nga informacionet që kam ka edhe abuzime në fakt. Kush ka abuzuar me këtë çmime? Nuk e përjashtojmë këtë fakt, por prap do doja që të sensibilizoja opinionin, që në momentin që shikohet që ka një abuzim ne tek supermarket, tek minimarketi i lagjes ose i mhallës që është atëherë në mënyrën më absolute, duhet të sensibilizohen për të telefonuar. Ne kemi numrat tanë dhe cilat ato të bëjnë denoncimin, qoftë ke platforma Tirana Ime, qoftë në mënyrë të tillë që të jenë në ndihmën tonë. Pra, jo vetëm të paragjykojmë nuk erdhi e pa këtë çmimin, por të jemi të gjithë bashkë në funksion të fitimit të kësaj lufte. Dhe duke qenë gjithë bashkë në këto kohë, në fakt edhe në shtëpi jemi një moment që vetëm konsumojmë. Në fakt kam vënë re ditët e fundit që kazanët e mbeturinave janë plot. Sigurisht, kjo nuk e lidh me çështjen pse nuk pastrohen, po e lidh me si menaxhohet në këtë situatë. Granit, falenderoj
për pyetjen, sepse realisht tani qytetarët e Tiranës janë në një regjim që është i njëjtë me atë të vitit të ri, të natës vitit të ri, apo të festave të tjera familjare, ku prodhimshmëria e mbetjeve është në maksimum. Por kjo është paraprirë nga bashkia qoftë me shtimin e frekuencave të pastrimit të pikave të mbetjeve, dhe nga ana tjetër, pra nga 3 herë në ditë ka shkuar në 5 herë në ditë, por nga ana tjetër edhe këtu do t'i bëja thirrje qytetarëve për të qenë solidar me gjërat dhe me vendimet e bashkisë. Pse çfarë është vënë re? Është vënë re që minimarketet, supermarketet shumë herë mbeturinat e tyre, mbetjet e tyre i depozitojnë në këto kontenitor. Pikërisht edhe këtu është një punë shumë e madhe e Agjencisë Mbrojtjes Konsumatorit në gjobitjen, marrjen e masave për këto pika, për këto biznese të cilat abuzojnë dhe në këtë mënyrë. Nga ana tjetër, unë do doja shumë të nënvizoja edhe faktin e punës madhe që bën edhe policia bashkiake në kontrollin e këtyre, sepse akoma ka njerëz të papërgjegjshëm të cilët duke abuzuar nga ky moment ku konsumi është më i madh, mundohen të nxjerrin nga kontenitorët ato mbetjet. Për të bërë pastaj shitjen e vet. Ata janë për bukën e gojës dhe nuk dua të merr me ta. Pyetja e fundit. Puna e bukës gojës atit rrezikon jetën e gjithëve. Jam dakord, po kjo ndodh në çdo periudhë. Neve i gjendemi atit bukës gojës sesa me fjalë të dakord, po kjo ndodh në çdo periudhë. Gjithsesi unë pyetja e fundit dhe do ta doja përgjigjen shumë shkurt në fakt. U deklarua edhe nga kryetari Veliaj për shtyrjen e afatit të aplikuesve për kredit butë. Sa veta aplikojnë mesatarisht apo kush përfiton në këtë rast? Nga kjo shtyrje sigurisht. Pse u bë? Do ta doja përgjigjen shumë shkurt, që lutem. Po, është gjëja më normale që në këtë situatë ti ngrim në një farë moment, në një farë forme procedurat qoftë për aplikimet që do bëjnë, sepse bërja e aplikimit në një farë mënyre kërkon marrje dhe grumbullim dokumentacionesh nga persona. Kështu neve nga njëra anë i themi mos lëvizni nga shtëpia, nga ana tjetër të nxjerrim në rrugë për të bërë plotësimin e dokumenteve. Për këtë arsye dhe për arsye të tjera që ashtu sikur se shikohen që shumë sisteme të tjera janë të ngrira, janë të bllokuara, u vendos që të shtyhet kjo gjë. Por nga ana tjetër është në vëmendjen maksimale që në momentin që do të kalohet kjo vështirësi, të fillojë rimarrja e të gjitha këtyre procedurave. Përfitoj shumë nga rasti që t'i bëj thirrje qytetarëve, ju lutem, qëndroni nëpër shtëpia, Bashkia Tiranë me të gjitha institucionet është në funksionin tuaj. Ju falenderoj shumë zoti Seferi, nuk më premton koha, mo kemi edhe disa miq tuaj dhe të miq që na presin për të lidhur me ta. Ju falenderoj që ishit në alert. Uroj mbrëmje të mirë dhe kalofshi bukur. Dhe suksese gjithëve, do t'ja dalim gjithë bashkë. Faleminderit. Shikues nderuar, ishim me nën kryetarin e Bashkisë së Tiranës, zotin Andi Seferi, në këtë lidhje drejt për drejt Skype. Padyshim, telefoni vazhdon të bjerë, do t'ju lutesh edhe një herë që vetëm të shkruani ose SMS në Viber apo WhatsApp. Gjithsesi edhe në rrjetet tona sociale, ndërkohë ne do të kemi një tjetër lidhje në Skype, bëhet fjalë për çështje të sigurisë ushqimore. Autoriteti Kombëtar i Ushqimit përveç këtij misioni të rëndësishëm është edhe pjesë e task force së ngritur me Ministrinë e Financave, Ministrinë e Bujqësisë, tatimet, policinë e shtetit, pra në kuadër të gjitha masave të marra për ta kaluar sa më lehtë këtë situatë. Kështu që ne pas pak presim të lidhim me zotin Robert Lili, është drejtori i përgjithshëm i Autoritetit Kombëtar të Ushqimit, i cili sot ka pas një dalje, një video e cila e bërë nga porti i Durrësit, nga pika e inspektimit kufitar të portit të Durrësit, ku fliste për çështjet e sigurisë ushqimore për masat që po merreshim. Ndërkohë presim diskutojmë me zotin Lili edhe për çështjen e çmimeve, një nga abuzimet të paktën të ditëve të fundit dhe të rritura në mënyrë artificiale. Ka pasur një sër deklaratash, ka pasur një çështje, një 4 tregtar në tregun e Kasharit të nisur procedimet penale, ndërkohë sot në Durrës, siç ka njoftuar Drejtoria e Përgjithshme e Policisë së Shtetit, janë 2 tregtar të tjerë, të cilët janë proceduar penalisht për rritje të çmimeve. Në fakt, nga informacionet që kemi marrë, rritja e çmimeve ka disa arsye. Një është padyshim abuzimi i pikave fundore i tregtarëve të vegjël në zonat ndryshme të Tiranës dhe qyteteve tjera.
Një nga arsyet e rritjes çmimeve është edhe çështja, ne po flasim gjithmonë për limon, portokallë dhe qepë, dhe më falni hudhra kryesisht, kilogrami të cilave është rritur ndjeshëm. Një nga arsyet është, me sa kemi mësuar, që asnjëra prej tyre nuk është prodhim vendi në këtë kohë. Të gjitha janë prodhime importi, kryesisht nga Greqia, por në situatën ku ndodhemi, vet Italia duke ofruar çmime të mira për tregtarët e vendeve tjera për eksportuesit, ka bërë që këto produkte në Shqipëri të vinë edhe me çmime më të larta, por nuk është vetëm kjo arsyeja. Çështja e karantinës, çështja e një shoferi që importon një produkt nga jashtë, i cili hyn 2 javë në karantinë dhe nuk mund të shkojë më për një produkt tjetër. Kemi raste që, duke qenë se ka pasur probleme me eksportin e këtyre produkteve, pra nuk kemi eksportuar të njëjtit kamion që vinin me produkte, vinin nga jashtë, pra importonin në produkt në Shqipëri. Ndërkohë, për shkak të karantinës, disa shoferë të ndryshëm. Pra, se një pjesë e kompanive të mëdha të importit dhe eksportit kanë pasur probleme me lejet e lëvizjes mjeteve tyre, në këto kushte disa shoferë. Për shembull, nëse një drejtues kamioni merrte 200 euro për shkuar deri në Bari, sot kërkon 700 deri në 1000 euro. Ndërkohë, zotin Lili e kemi në linjë. Zotin Lili, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Mirë se erdhet në Alert, keni qenë gjithë ditën në terren, në fakt, nga video që edhe shpërndat sot. Po, patjetër, sot ishim në portin e Durrësit, që është pika më e rëndësishme e hyrjes së importit gjithë produkteve ushqimore në vend. Si është siguria ushqimore këto ditë, zoti Lili? Ta nisim drejt bisedën me ju. Atëherë, autoriteti kombëtar i ushqimit për asnjë moment nuk e ka ndalur punën e tij në terren, duke vazhduar me kontrollet dhe inspektimet në pjesën e këtyre e javës së fundit. Inspektorët tonë gjatë gjithë kohës kanë qenë terren duke monitoruar tregjet e shumicës, furrat e bukës, supermarketet ushqimore, dyqanet e mishit e tjerë. Mund të them që siguria ushqimore në vend, në këto momente që ne flasim, është në kontroll dhe nuk e pasur asnjë çedim të kësaj sigurie ushqimore. Zoti Lili, një pjesë, vetë autoriteti kombëtar i ushqimit është i cunguar në numër inspektorësh në tërësi, por në këto ditë të vështira, një pjesë e stafit, ndoshta edhe për arsyet të fëmijëve, të vegjël apo të familjeve, ndoshta nuk kanë dalë në punë. Si e keni menaxhuar të paktën kontrollin, qoftë pikat e inspektimit kufitar, pra të importit, por edhe vetë brenda Shqipërisë. Në këtë fluks të madh ka dhe frikë normalisht, ose edhe tentativa abuzimi. Atëherë, siç ju thash pak përpara, të gjithë pikat e inspektimit kufitar, të gjithë inspektorët kanë qenë në terren duke kryer detyrat e tyre funksionale për kontrollin, monitorimin e produkteve ushqimore që futen në gjithë to pikat kalimit kufitar. Domethënë nuk ka çeduar dhe nuk ka munguar asnjë inspektor në punë. Nga ana tjetër, pjesa e punonjësve, të cilët në këtë situatë që ndodhemi, kanë fëmijët e tyre dhe kanë mbetur në shtëpi, janë më tepër pjesë e administratës, janë punonjësit e zyrave dhe numri inspektorëve në terren ka qenë gjithmonë i gatshëm për të kryer veprimtarinë e tij. Zotë Lili, autoriteti kombëtar i ushqimit është edhe pjesë e task force-s së ngritur për menaxhimin e situatës në raport qoftë me abuzimin e çmimeve ku janë pjesë e Ministria e Bujqësisë, Financat, Policia e Shtetit, por edhe për problematika tjera, padyshim në këtë rast edhe çështja e sigurisë ushqimore. Ka një rritje drastike të çmimeve të disa produkteve. Nga ajo çfarë ju sa keni informacion si pjesë e task force-s, çfarë ka ndikuar? Atëherë, nuk mund të themi që ka një rritje drastike të çmimeve, ka pasur tentativa nga subjekte ndryshëm, operatorë biznesit ushqimor për të përfituar nga kjo situatë. Ka sepse 1 kilogram hudhër dje ishte 5.000 lekë të vjetra. Kështu që nuk e di, 1 kilogram hudhër bashkë me një limon po shkojnë sa një dozë kokaine, kështu që nuk besoj se... Atëherë, në këtë drejtim juaj përmendet pak përpara, ne kemi pas edhe një lidhje për të monitoruar edhe tregun nga furnizohemi operatorët e biznesit të frutave perime dhe kryesisht në Greqi, dhe sot në një lidhje që patëm me operatorët e biznesit në Greqi, morën vesh që 1 kilo e limona sot në tregun e shumicës në Greqi ku furnizohen edhe operatorët tonë biznesit, ishte 1.2 euro kilja në tregun e shumicës. E merr Italia sot, nuk e let të bjerin to. Tashti mund ta kuptojmë që bashkë me transportin, doganën e çdo gjë tjetër,
dhe në nivelin e 2500 lekshit, 3000 lekshit që del limoni sot në treg, dhe portokallet nuk kanë një lëvizje, janë rreth 100 lek, kilja 120 lek, besoj jemi në kushte optimale. Sigurisht që task forca e përbërë nga AKU-ja, Drejtoria e Përgjithshme e Policisë, nga Drejtoria e Përgjithshme e Tatimeve dhe nga Inspektoriati ose Agjencia Kombëtare e Barnave dhe e pajisjeve mjekësore, kontrollet e filluar që ditën e diel, siç u thash pak përpara, kanë dhënë efektin e tyre dhe një pjesë e mirë të këtyre tregtarëve, mund të them, që kanë dashur të abuzojnë me këtë çmime, sigurisht nga masa shtrënguese të ndërmarra, nga ana jon, nga ana e Drejtorisë së Policisë, e Krimit Ekonomik, që disa raste i ka referuar edhe në prokurori për këto çështje të abuzimit me çmimeve, ka bërë që situata të jetë në kontroll. Cilat subjekte kanë qenë qendra e kontrolleve për AKU-n? Okej, tërësisht puna për gjitha, por diku vëmendja më e madhe. Unë ju kam pa dje në furra buke në fakt ju. Po. Sigurisht, ne kemi marrë nismën që në furrat e bukës, që është buka është ushqimi i përditshëm i gjithë shqiptarëve, po jo vetëm i shqiptarëve, fokusi jon ka qenë i përqendruar, duke i këshilluar këto tregtarët e furrave të bukës që të ruajnë distancat sociale, të marrin masat e tregtimit të bukës sipas kushteve të higjienës dhe në momentet që ndodhemi me virusin COVID-19 që kemi, i kemi orientuar që mos pranojnë njerëz brenda në sipërfaqen e tyre të tregtimit, por të vënë një banak jashtë dhe personi që merr pagesën lekët, si mund të themi, mos jetë i njëjtë me personin që trajton dhe jep bukën. Domethënë, kemi orientuar gjithashtu që në furrat e bukës të mos kryhet më prerja e bukës në feta buke, se ne si shqiptarë kërkojmë që konsumatori kërkon që ta ketë prerë këtë, por në këto momente që ndodhemi, në bashkëpunim edhe me dhomën e furtarëve dhe të Shoqata e prodhuesve të bukës, kemi rënë dakord, kemi 10 ditë rresh që i kemi informuar të gjithë shitësit dhe gjithë furrat e bukës, mos e presin më bukën, sepse është një hallk e shtuar për prishjen e kushteve higjieno-sanitare dhe kontaminimit të bukës për më tepër. A ka pasur raste konstatime shkeljesh këtë ditë? Mund të them që konstatime shkeljes kemi pas vetëm një rast në Fier, që edhe e kemi gjobitur, një shpërndarës i bukës që bënde shpërndarjen e bukës në kushte jo të përshtatshme higjieno-sanitare, ndërsa në vazhdimsi nuk kemi pasur problematika të tjera për t'u theksuar. Zotë Lili, unë ju falenderoj. Faleminderit ju. Ju kërkojmë edhe falje për kohën në dispozicion, sepse keni qenë gjithë ditën në terren. Ju falenderoj dhe. Ishim me drejtorin e përgjithshëm të Autoritetit Kombëtar të Ushqimit, zotin Robert Lili. Shikues të nderuar, në faqen tonë në Facebook, alert.al, ne kemi hedhë një sondazh, kemi publikuar një sondazh, pra a do të rrezikohet Shqipëria nga mungesa e produkteve ushqimore në rast se vazhdon pra e zgjatur kjo situatë. Po jo janë mënyrat e votimit, ne do të shkojmë një hapësirë publicitare, kthehemi pas pak me të tjerë aktorë të kësaj situate ku jetojmë. Vim pas pak studio. Jemi sërish në studio me që të alert dhe çështja për cilën do flasim sot është ajo që ndoshta më jetësore. Që kur filloi situata e COVID-19 në Shqipëri, filloi kjo gjendja e jashtëzakonshme, shtetërrethimi, ka njerëz që i sheh në furrat e bukës teksa marrin 2-3 bukë, ndërkohë deri një ditë më përpara kanë marrë një. Ndoshta herë ka dhe thashë theme do ketë bukë, s'do ketë bukë, pyetje, hezitime. Unë kam në linjë në Skype aktualisht zotin Gëzim Peshkëpia, është kryetar i Shoqatës së furrave të bukës, prodhuesve të brumit dhe pasticqerisë. Zoti Peshkëpia, mirëmbrëma. Mirëmbrëma.
Faleminderit që jeni në alert në këtë lidhje të largët, nuk ju qirasa dot as me një lëng tropikal, po t'ju kisha afër të paktën për pak vitaminë C. Ka një angth her pas here në publik, a do ketë bukë apo s'do ketë bukë Shqipëria? Sigurisht është shumë e largët koha e Ramiz Alis kur u tha që do ketë edhe 5 ditë bukë, aq janë rezervat, por sot jetojmë në tjera kohë. Nuk ka asnjë shqetësim për këtë problem. Janë marrë të gjitha masat në mënyrë që tregu të jetë i furnizuar plotësisht. Ju keni pas kontakte këto ditë me importuesit e grurit, me kompanitë, fabrikat e miellit? Neve kemi vazhdimisht kontakte sepse na i do puna dhe informacioni që vjen nga ata është krejt qetësues, ka rezerva shumë të mëdha të grurit dhe vazhdon importimi i grurit me gjithë vështirësitë, duhet të themi tepër të mëdha. Ka rezerva shumë të mëdha të miellit në për të gjitha fabrikat. Kështu që janë të gjitha mundësitë për prodhim normal të bukës. Thatë me shumë vështirësi, përse vështirësi ka mungesë në probleme me furnizimin, me vendet eksportuese apo me transportin? Vështirësia kuptohet duke qenë të mbyllur kufit për të gjitha llojet e lëvizjes dhe për njerëzit edhe për mjetet krijohet vështirësi e natyrshme. Por kjo nuk do të thotë që nuk ka rezervat mjaftueshme të grurit dhe të miellit. Unë nga një bisedë që kisha sot me një prej importuesve më të mëdhej të grurit në Shqipëri, zotin Dervish Domi, cilin edhe e përshëndes, më tha që mundësi importi kemi plot dhe po importojmë. Çështja është e mungesës së njerëzve aktualisht në këtë situatë karantine apo rrethimi. Është e kuptueshme që ka mungesë të njerëzve, sepse vetë moslëvizja e detyruar me urdhër të qeverisë ka bërë që të ketë mangësi të fuqisë punëtore. Kjo nuk është vetëm për fabrikat e miellit, edhe unë kam biseduar me importues dhe prodhues. Ajo që është më kryesorja është që kapacitetet e prodhimit të fabrikave në Shqipëri janë që mund ta përballojnë gjithë kërkesën për miell dhe për edhe tonën për bukë, pa pas nevojën e importimit të miellit nga jashtë. Pra, normalisht çdo kompani, fabrik, mielli ka mira ton, ata tankerat e mëdhej, që sigurisht ka një sasi të madhe, por urojmë që të mos zgjas shumë kjo situatë gjithsesi. Zoti Peshkëpia, një nga problematikat e përmendin fakt edhe zoti Lili pak më herët, drejtori i AKU-s në lidhjen e tij, është çështja e higjienës në furrat e bukës. A keni pasur ju një fushat këshillimi me furtarët, me prodhuesit e bukës? Unë desha ta nis me atë fundin e fjalisë tuaj që inshallah kjo gjendje nuk zgjat, edhe ne nuk duam që të zgjasi, por në asnjë mënyrë nuk duhet të ketë shqetësim tek njerëzit, aq më tepër panik, sepse nëse kjo situatë do të zgjasi, do të krijohen vështirësi në furnizimin me gur dhe me miell. Të gjitha masat e importit dhe veçanërisht prodhimi nga fabrikat janë të plota dhe përballojnë çdo lloj situate dhe sikur kjo të zgjatet. Përpyetjen që juve bët në drejtim të elementeve të sigurisë ushqimore dhe të pastërtisë të prodhimit, kjo kuptohet është në shkallën më të lartë nga gjithë prodhuesit dhe punonjësit që ka një vëmendje të shtuar për situatën, që jo vetëm të ketë pastërti, jo vetëm të ketë atë koreksim në zbatim të kërkesave, por në të njëjtën kohë edhe të përgjigjemi kërkesave të konsumatorit për situatën cilën neve ndodhet. Çështja e... Po, kishit diçka apo? Neve vazhdimisht si shoqatë në rrjetin ton japim mesazhe, rikujtojmë problematikat, mbështesim të gjitha vendimet e qeverisë
Kemi kontakte me Ministrin Shalci, Ministrin e Biznesin, me zotin Bregasi, në vazhdimsi për gjithë problematikat që ne kemi, për situatat në cilat nuk I zgjidhim dot vetë, kemi gjetur mbështetje nga institucionet. Zoti Peshkëpia, unë uroj që të kemi situata vetëm të mira e fundit për ta mbyllur. Në bursa, me sa jeni ju ndjeni, apo nga tregjet të ndryshme të prodhimit grurit, ka rritje çmimi këto kohë? Neve nuk kemi ndjeni për bursën, por është fakt që prodhuesit e miellit, fabrikantët, asnjëherë nuk kanë bërë asnjë lloj rritje të çmimit të miellit dhe vazhdon njësoj çmimi, njësoj siç ka qenë edhe përpara kësaj situate. Unë desha të theksoj që populli duhet të jetë I sigurt, sepse jo vetëm që do të ketë prodhimin e duhur të bukës, nuk ka vend për panik, por në të njëjtën kohë neve kërkojmë edhe mirëkuptimin e tyre për zbatuar dhe ata disa kërkesa elementare, veçanërisht atë që ngriti drejtori I përgjithshëm I AKU-s për të na mirëkuptuar për mosprerjen e bukës, sepse prerja e bukës krijon situata jo të mira. Kurse mosprerja është e domosdoshme sepse ashtu duhet të tregtohen bukët në situatat e të njëjtshme. Zoti Peshkëpia, unë ju falenderoj. Edhe unë ju falenderoj. Ju morëm pak kohë në mbrëmjen tuaj me familjen, gjithsesi në kohë karantine jeni gjithë kohën me ta. Faleminderit juve, nuk ishte asgjë. Faleminderit sërish, ishim me zotin Peshkëpia, është kryetar I Shoqatës së prodhuesve të bukës, pastiqerive dhe brumit. Ndërkohë, përveç çështjes frikës për bukë, ekziston edhe frika, a do kemi ushqime. Ne kemi biseduar sot me zotin Alessandro Rosa, është italian, është administrator I Conad Albania. Nuk mund ta kishim në lidhje Skype për arsye se ai nuk flet shqip, kupton pak mos gaboj, por për të mos humbur kohë me përkthimin në kohë reale, pra me përkthim simultan. Kështu ndjekim është diku rreth 5-6 minuta biseda me te, se çfarë thot ai për çështjen e ushqimit, a do kemi ushqime apo jo. Rrezikohemi nga kjo situatë e coronavirus, mund të ketë rritje të çmimeve e tjera. E ndjekim, kthehemi pastaj në studio me biseda të tjera. Gjendja e krijuar pas përhapjes së coronavirusit në vend, masat e ashpra të ndërmarra nga shteti, frika dhe paniku I krijuar ka bërë që njerëzit të rendin për të blerë ushqime nëpër supermarkete, por a riskojnë supermarkete që të mbesin pa produkte ushqimore? Administratori I Conad Albania Alessandro Rosa deklaron se nuk ka asnjë rrezik në rrjetin e supermarketeve të Conad. Tutti I governi chiaramente europei non possono rischiare che gli alimenti non arrivano a. Të gjitha qeveritë europiane nuk mund të lejojnë që ushqimi të mos arrijë te konsumatorët, tek qytetarët, përkundrazi janë duke lehtësuar të gjitha procedurat për transportin e produkteve farmaceutike dhe ushqimore, në mënyrë që këto produkte të arrijnë në të gjithë territorin kombëtar. Ne importojmë 85 deri në 90% të produkteve nga Italia, nga korporata Conad Adriatico, e cila furnizon të gjitha supermarketet Conad në jug të Italisë, gjithashtu edhe neve. Pra, nuk kemi asnjë problem nga ky këndvështrim. Për më tepër, kemi një magazinë qendrore prej 5000 metra shkatror, e cila vepron si mushkëri për të garantuar vazhdimsinë e furnizimit për të gjitha supermarketet tona në të gjithë Shqipërinë. Nëse reflektojmë për shembull që në dimër mund të ndodhë që anijet të mos lundrojnë për shkak të kushteve të motit të pafavorshëm, dhe në ato raste ne nuk kemi hasur asnjë problem pikërisht, sepse kemi një magazinë që na lejon të mbulojmë edhe këto raste, këtë lloj nevojash. Por në këto ditë të vështira që vendi po përballet, si është sot furnizimi I marketeve me produkte ushqimore, importi dhe vendase. Non ci sono riduzioni nelle forniture da parte dell'import, come ho detto l'85-90% da noi arriva dall'import. Nuk do të ketë mungesë të furnizimeve nga importi, 80-90% e produkteve që ne tregtojmë vijnë nga importi, vetëm një pjesë vjen nga prodhimi vendas, edhe në ato front ne jemi absolutisht të qetë. Shqipëria nuk është një prodhues I madh I produkteve ushqimore, prandaj varet shumë nga importet. Megjithatë, madhrat që prodhohen në vend, si frutat dhe perimet, vazhdojnë të furnizohemi me të njëjtat ritme çdo ditë. Duhet thënë se në rastin tonë ne marrim pjesën më të madhe të frutave dhe perimeve nga Italia.
Por sa na përket, kemi pasur shumë pak probleme me mungesën e mallit dhe më duhet të them që Konad në Itali bëri një parashikim të këtij problemi duke rritur stokun në magazinat e tyre dhe theksoi që realisht në këtë periudhë ne kemi pasur një shërbim më të mirë përkundrejt dyqaneve tona. Shqetësim për qytetarët ka qenë edhe rritja e çmimeve gjatë kësaj periudhe. A ka ndodhur ky fenomen edhe në rrjetin e supermarketeve të Konad? Allora, noi non abbiamo cambiato prezzi, siamo fermi già da diversi mesi. In genere a inizio anno ci sono un po' di aumenti dei costi delle materie prime da parte di tutte le aziende, anche quelle che producono confezionato. In quest'anno in particolare c'è stato un leggero aumento delle carni. Ne nuk kemi ndryshuar absolutisht çmimet. Ndryshimi I fundit I çmimeve ka qenë në fillim të vitit. Në përgjithësi, në fillim të vitit ne përballemi me ndryshime të kostove të lëndëve të para nga kompani që prodhojnë mallra të paketuara, përkundrazi për disa produkte për të cilat është rritur kërkesa, siç mund të jenë dezinfektuesi gjel për larjen e duarve, ne kemi ofruar me çmime më të lira për të përmbushur nevojat e klientëve. Për shembull, ne dimë që amucina ka një çmim shitje rreth 400-500 lekë. Për këtë rast, kemi futur një produkt alternativ, një gjel për larje dore me një përqindje të lartë të alkoolit, I cili ka një çmim shitje rreth 170 lekë. Kjo për të sqaruar se në realitet ne kemi qenë gjithashtu të kujdesshëm që të mos ketë ndryshime të çmimeve. 50-160 lekë, quindi per dire, in realtà siamo stati attenti anche a cercare di venire incontro alla clientela, quindi nessuna variazione in prezzo. Të riskuar nga koronavirusi janë edhe punonjësit dhe klientët e supermarketeve, për të cilët janë marrë edhe masa për sigurinë e tyre shëndetësore. Partiamo da un preambolo. Questo virus è arrivato prima in Italia, di conseguenza. Më lejoni të bëj një parantezë. Ky virus mboriti së pari në Itali. Ne kemi qenë në gjendje të përfitojmë nga përvoja dhe mënyra se si vepruan përpara nesh në Itali. Disa javë më parë, Konad në Itali kishte përgatitur një sër rregullash për të mbrojtur si klientin, ashtu edhe bashkëpunëtorët. Tashmë që nga java e kaluar ne kemi vendosur në hyrje të dyqaneve disa komunikime në lidhje me masat e sigurisë që do të merren për të zvogëluar aq sa mundemi riskun. Ne vendosëm distancë midis klientëve, tek kasat ku krijohet radha klientëve, në banakun e produkteve të freskëta dhe tek shërbimi I informacionit. Kemi shpërndar maska antivirus për të gjithë bashkëpunëtorët tanë, kjo për të mbrojtur shëndetin e tyre dhe atë të klientëve. Ne kemi komunikuar stafit ton një manual të aktiviteteve që duhet të kryejnë për të mbrojtur shëndetin e tyre dhe atë të klientëve. E gjithë kjo fal përvojës tashmë të jetuar në Itali, e cila na lejon të jemi një hap përpara. Questo ci arriva anche dall'esperienza dell'Italia, quindi noi siamo partiti molto presto da questo punto di vista. Jemi në studio sërish dhe ishim me zotin Alessandro Rosa, administrator I Konad Albania. Unë në fakt po lexoja gjatë intervistës tij janë pafundësisht mesazhe, janë tekste në WhatsApp, SMS normale dhe në Viber. Sigurisht të gjitha do t'i adresojmë, qoftë në Bashkinë Tiranë, qoftë në institucionet të cilat kanë një përgjegjësi pra për një zgjidhje. Ndërkohë, duke qenë se jemi në minutat e fundit në fakt programit, kishim planifikuar edhe disa intervista të tjera, të cilëve atyre që nuk do jenë, ju kërkoj publikisht falje, kam në një lidhje direkte në Skype zotin Eduard Sharka, është kryetar I Shoqatës së fermerëve të bashkuar. Zoti Sharka, mirëmbroma. Mirëmbrëma. Sindikata e fermerëve të bashkuar. Sindikata, ndjes gjithsesi. Kemi një vendim të Ministrisë Bujqësisë në kuadër të gjithë situatës normalisht të këtyre masave të marra në lidhje me COVID-19, ku një ndër shqetësimet e fermerëve këto ditë ka qenë mungesa e lëvizjes së produkteve bujqësore, pra mundësia e transportit nga fermat, nga serat, nga arat, serat në pikat e grumbullimit apo tregje të ndryshme. Si është realisht kjo situatë? Këto kanë qenë kryesisht postime nëpër rrjetet sociale. Po, është vërtet. Nga konsultimet që kam patur unë me antarët e sindikatës, me fermerë prodhues, është një shqetësim I madh, sepse gjithmonë shtresa e harruar ngelen fermerët, do të thojë unë, sepse ai vetë deklarimi I lëvizjes me mjet është parashikuar edhe për biznesin dhe për punësuarit. Për biznesin shkon te komisariati I qarkut dhe merr atë autorizimi për të lëvizur. Kurse të punësuarit bëjnë atë vetë deklarimin në website-in e policisë dhe pajisën online me atë autorizimin për të lëvizur në orë të kufizuara 6 me 8 dhe 4 me 6 mbas vitit.
fermerët janë përjashtuar nga të dyja këto fasha. As si biznes nuk mund të qarkullojnë, as si të punësuar, sepse fermerët janë të vetë punësuar dhe faktikisht ato mas i marrin produktin nga fermat e tyre, nga serat, duhet i çojnë në tregjet e shumicës apo në pikat e grumullimit, dhe në këtë moment ndjehen të pa autorizuar dhe kanë pas probleme me... A ka rritje të çmimeve nga pika kryesore pra që është prodhuesi në këto ditë? Edhe këtu prap kemi një paradoks. Unë konsultova me fermerët dhe çmimet e produkteve të fermerëve tonë kanë rënë, çmimet kanë rënë në mënyrë drastike. Çmimi i tomates në mënyrë drastike, i trangullit, i lakrës, sallatës, shumë çmime që janë ushqime cilësore që në kushtet e virusit që jemi ne janë ushqime që i shërbejnë më mirë dietës së popullsisë. Çmimet kanë rënë, është e çuditshme, por çmimet kanë rënë. Duket se një pjesë të madhe të problemi e shkaktojnë fakt tregtarët, qoftë pikat e shumicës apo pikat fundore, dhe mua vjen keq në fakt që Ministria e Financave, por edhe Policia e Shtetit nuk rekomanduan, pra nuk dërguan një njeri sonte për një lidhje live në emisionin Alert. Një nga vendimet e Ministrisë Bujqësisë në kuadër të gjithë masave, pra, dhe ndryshe komplet nga Kosova është bllokimi i pikave i shërbimit veterinar, lvizjes së shërbimit veterinar, mbylljes së farmacive bujqësore. A shkakton kjo probleme duke ditur se jemi 3 milion shqiptar, por kemi qindra mira kafsh, nga cilat mbahet ekonomia? Absolutisht. Duhet të ishin me statusin e mjekëve që sot janë në vijën e parë të frontit të luftës kundër këtij virusi, duhet të ishin statusin e policisë rendit edhe veterinerët, edhe tregtarët e inputeve bujqësore, edhe fermerët. Unë doja të lidhem me pyetjen para kësaj, për këtë e thash mendimin tim, një kuriozitet në kafare ka të fierit prodhohet lule shtrydhe. Edhe në mos qofsh e gabuar, për në informacionet që kam unë, lule shtrydhe ka 10 herë më shumë vitamin C se portokalli dhe limoni që vjen nga eksporti. Unë e kam zgjidhur me longun tropikal, i ka të gjitha, kështu që nuk do hyj të merrem fare me çështjet personalisht me çmimet e produkteve të ndryshme apo kush ka më shumë vitamina. Zoti Sharka, unë jam në limite, duhet ta mbyll. Me produktet e fermerëve që produkti i mirë që duhet për këtë vend ka rënë çmimi, ndërkohë që çmimet e tjera rriten i këtij produkti të vendit ka rënë. Kjo është ajo që duhet të bëjmë. Jam i qartë. Është çuditshme. Unë sinqerisht ju falenderoj, ndjes se nuk mund të vazhdojmë bisedën për arsye të kohës. Ky është alert për ditën. Bëj edhe një kërkesë Ministrisë Bujqësisë, ju e pretet për shoferët e mahune, sepse produktet ka filluar sezoni i produkteve të eksportit. Mirë po, nga që shoferët e mahuneve futen në atë karantinën, ka probleme për eksportin, për të gjendet një zgjidhje për të lehtësuar këtë proces, sepse do krijohet prapë stoku i sezonit kaluar dhe kriza e madhe e tregut për fermerët. Zotë Sharka, faleminderit që ishit në alert. Shikues nderuar, ky ishte programi për ditën e sotme, një program i bërë në kushte karantine, pra me një operator në studio dhe gjitha lidhjet në Skype. Unë ju falenderoj që na ndoqët, do shihemi të mërkurën e ardhshme. Deri atëherë bashkë mirupafshim.